zbulohet biseda sekrete e Oltës me bashkëshortin e saj që produksioni po e mban të fshehtë. Për disa javësh burri Olta Gexharit është vendosur në Tiranë dhe është parë shumë shpesh në dyert e Top Channel duke i kërkuar produksionit një takim me Oltën për ta bindur se duhet të dalë nga shtëpia. Një kërkesë e tillë bie ndesh me rregullat e produksionit. Pas shumë tentativave dhe këmbgulljeve për të takuar gruan e tij, produksioni ka marrë një vendim. Jo më larg se ditën e djeshme në mëngjes, produksioni ka realizuar një bisedë nga dhoma e rrofimit mes Oltës dhe burrit të saj. Bashkëshorti ka kërkuar Oltës të dalë menjëherë nga shtëpia Big Brother VIP, ku kjo kërkesë është refuzuar nga Olta, e cila ka këmbgulur që lojën e saj do ta çojë deri në fund. Në mënyrë të tërthort, ai ka lënë të nënkuptuar Oltës se i favorizuar jashtë është Luizi, kështu që për të nuk ia vlen ta vazhdoj lojën deri në fund dhe se po i shkakton shumë probleme. Biseda është monitoruar nga stafi i Big Brother në mënyrë të tillë që të mos përcilleshin informacione nga jashtë. Me njëherë pas bisedës me bashkëshortin, Olta ka cilësuar se do ta shkatërrojë Luizin.